Assalamu alaikum, hoqë kam një pyetje për martesën. Është një vajzë që ka krejtë kushtet për martesën, ma kur do gjon njerëzit i aprishin, dojnë në bënë një komento, në realitet do shte i aprishin punë. Gjo musliman, i ri, beqar, apo beqare, dhe kërkon fatin e jetës, ndodhin në procesin e kërkimit të fatis e jetës të mos arin dhe një sukses. Për shembull, vjen dikush e lip një vajzë të mirë, të ndershme, fetare, dhe më thonë të mirë, dhe nuk bëhat. Zdo më thonë që me të kërkumën e parë të pëlqehen dy palët, edhe të pëlqehe vajzat familjes e djalit, apo të pëlqehe vajzës familje djalit, dhe më thonë, apo familjes e vajzës. Dhe kështu që për këtë rase, dhe më njëri nuk duhet të shqetsohet, por duhet të mështetë Allahu Dhu Gjelal, dhe të bënë dua që Allahu të jep një kismet hajrit, edhe djalit, edhe vajzë qoftë, dhe të mështetë Allahu, dhe të jetë e bindun, apo i bindun, sa ajo që ka caktuar Allahu nuk ka për t'i ikë. Dhe nëse ajo apo ai i mëshiron Allahu Dhu Xhelal dhe lut atë për një kismet hajit, Allahu ka për t'ia sjell kismetin e hajit. Pas kësaj kemi edhe porosit të përgjeshme që a themi familjeve tona, domethënë familjeve që kanë vajzë dhe familjeve që kanë djem. Familje që kanë djem është mirë që kur nisin të kërkojnë nuse për djalin e tyre, të kërkojnë një nuse që i përmbush kriteret fetare. Ajo është jetë fetare, do të jetë e ndershme, e moralshme, pas taj vjen dhe më thonë familja sojt, e familjes dhe më thonë të mirë, pas taj vjen dhe më thonë bukuria dhe pas taj vjen pasuria. E jo tjetë bukuria dhe pasuria kriteri kryesor. Andaj nëse në shkojmë për zhjen një vajzë fetare, ndershme, sojt, edhe nëse nuk është e bukur, nëse nuk është e pasur, ajo ka misil rahati dhe lumëturi asaj familje. Por nëse shkojmë vetëm bukurin dhe pasurin, a nuk është fetare, nuk është e sojt, ajo ndoshta bukurin e kamë, po mund t'i sjell gjenem asaj familje. Dhe kështu që ky kriter është mirë të respektohet dhe në bazë ti të bëjmë selektimin edhe klasifikimin e vajzave që kërkojmë për nuse për djalin tonë. Dhe tet vajza, familjes vajzës, i themi që nëse juve si familje, ju vjen një djalë fetar, i ndershëm, i moralshëm, i sjellshëm, nga një familje e sojit, e nderit, e moralit, mos i bëni dy llafe. Edhe nëse është i varfën, edhe nëse nuk është shumë i bukur. Pse, sepse pasuria dhe bukuria janë gjëra kalimtare, sot i ka nesër mund mos i ketë. Ama nderi dhe morali, feja dhe morali, ato mbeten për gjithmonë. Dhe kështu që një dhëndër i cili është fetar dhe i ndershëm e i moralshëm, nuk e trapton në vajzën tuaj, nuk e lën baltë vajzën tuaj, nuk i bën hilën jetën bashkëshortore e vajzës tuaj. A nëse ai ka pasuri dhe është i bukur, ama s'ka feje dhe s'ka moral, nëse ti ndoshta ja ke dhënë vajzën tënde, mirë po ajo nuk e përfill, ai nuk e përfill vajzën tënde. Tuaj, ai do ta na përkam, do të abuzon me të, do ta shkel, do të ofendon, ta nënçmon. Dhe për kësaj shkak, thotë dy familjeve, u themi që keni kujdes se kë e pranoni për dhëndër dhe kë e pranoni, do të thotë për nuse dhe mos refuzoni ata apo ato që kanë nderë dhe moral dhe fe, sepse ato sjellin lumturi, harmoni dhe mirëkuptim në rrethet familjare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të djalin thotë: "Idha ataku men tardawu dinahu wa khuluquhu fazawwiju." Nëse ju vjen një djalë që ju jeni dakord me fen dhe moralin e tij, martojeni, përndryshe se refuzoni të bëhet fesat, çorodi e madhe fytyrën e tokës. Dhe kjo është e vërtetë, na po shohim vazhdimisht sot, do thotë fatkeqësisht numri i familjeve që kanë mos marrveshje në mesin e tyre është në rritje sipër. Dhe numri i familjeve që përfundon mos marrveshje tyre me divorc është në rritje sipër. Pse ndodh kjo? Për shkak se kriteret në fillim kur është nis, do mund të krijohet ajo familje e re, qoftë në përzgjedhjen e djalit si dhëndër apo përzgjedhjen e vajzës si nuse, nuk janë respektuar këto kritere dhe andaj pas e kalin këto probleme. Për dallim prej rasteve kur domethënë është bazë ky kriter, atëherë në ato familje shlohet bereqeti i Allahut dhe mirëkuptimi, rahatia, komoditeti në mesin e atij çifti të ri bashkëshortor.